Kur ke provu gjithçka, por asgjë s'ka funksionu. Kur ke provu gjithçka, po nënkupton? Kur ke provu gjithçka, ke provu me ndryshu, ke provu me kuptu partnerin, kur ke provu me jap kohë, thjesht, po kurgjë s'ka funksionu edhe ti je tu e humbë vetën për me mbajt lidhjen gjallë. Do më thonë, që kjo është fundi, po është shumë me rëndësi ky vendim mos me u marrë me emocion, por me u marrë me vetëdije. Qysh e thash edhe në fillim, mos me marrë në moment afekti, po me marrë me vetëdije vendimin, për mos me qëndru mo në atë lidhje, edhe duke u bazu në fakte. Në fakte të cilat të ndihmojnë ty me qenë pak ma i qëndrueshëm. Se shkëputjet e lidhjeve, ndaju, bashkohu, ndaju, bashkohu, mandej din me çu ty në një farë cikli i cili nuk ka fund. Për atë arsye është shumë e rëndësishme vendimi me u marrë me qetësi, do më thonë, duke u bazu në fakte, jo me emocione.